Mirëdita, përshëndetje të gjithëve. Faleminderit për prezencën e gjithë kompanive të mirëmbajtjes për të gjitha hapësirat rrugore. Faleminderit zoti kryeministër për rëndësinë që i kushton gjithë procesit të mirëmbajtjes. Faleminderit zoti ministër. Faleminderit gjithë prefektëve që janë bërë pjesë e këtij takimi sot me një rol të veçantë edhe në përballimin e situatave të emergjencës, edhe me një falënderim nga ana e autoritetit rrugor, ka qenë në krye të punëve si koordinues, si monitorues dhe na ka ndihmuar shumë për të gjithë situatën. Gjithashtu falenderojmë pjesëmarrësit në këtë takim, përfaqësuesit e Bankës Botërore, me të cilët ne kemi një kontratë dhe një proces për akset kryesore rrugore. Po ju bëj një panoramë të shkurtër, pse është bërë ky takim sot? Ne do të flasim për procesin e mirëmbajtjes, rëndësinë që ka ai për kalueshmërinë në rrugë dhe për rritjen e elementëve të sigurisë rrugore. Gjithashtu duhem të lançojmë sot edhe projektin e flotës së solidaritetit. Është një flotë e cila përmban gjithë ato mjetet, makinerit, pajisjet që janë në funksion të kontratave të mirëmbajtjes. Ajo që u tregua gjatë emergjencave të fundit, ne kemi menduar që ta kthejmë në një flotë solidariteti e cila do t'i përgjigjet të gjitha situatave të emergjencave, kudo qofshin ato, pavarësisht se ku janë të përfshira sipas kontratave. Në autoritetin rrugor shqiptar, sistemi i rrjetit rrugor ka përfshirë 3950 kilometra dhe këto mirëmbahen të ndara në dy pjesë. 1332 kilometra mirëmbahen me një projekt të Bankës Botërore, i cili është një projekt i ri, është në bazë të performancës, është një projekt i cili ka pasur një sër problematikash. Në muajt e fundit ne kemi arritur në bashkëpunim të ngushtë me bankën dhe unë dua të theksoj dhe të falenderoj Romanin, përfaqësuesin e bankës me të cilin ne jemi duke punuar. Elementi i mirëmbajtjes rutinë është një mirëmbajtje e cila funksionon normalisht. Kemi problematik në pjesën rehabilituese të kontratës, është një problematik e cila ka hyrë në zgjidhje. Jemi duke bërë disa veprime shumë të shpejta në bashkëpunim me Bankën Botërore. Jemi duke amenduar kontratën si për kontraktorin dhe për konsulentin monitorus dhe jemi shumë të sigurt që me një plan pune, me një deadline të përcaktuar qartë, brenda muajit mars, ne do të jemi gati që në muajin prill të fillojmë rehabilitimin e gjitha akseve rrugore që mirëmbahen nga projekti Bankës Botërore dhe do të shikojmë ndryshime shumë të rëndësishme. Të gjithë pjesa tjetër e kilometrave mirëmbahet nga kontraktorët të cilët janë të kontraktuar në përmjet autoritetit rrugor, në përmjet tre drejtorive rajonale që funksionojnë në Shkodër, në Tiranë dhe në Gjirokastër. Kemi 58 kontrata tila, kemi disa problematika edhe në këto kontrata, përgjësisht ka të bëjnë dhe këtu me pjesën rehabilituese, ndërsa për pjesën e emergjencës edhe të mirëmbajtjes dimërore, duhet thënë që të dyja elementet e kontratës në këtë pjesë të dimit që kemi kaluar deri tani, jemi shumë të kënaqur, ka qenë pothuajse kontrata të realizuara 100%, nuk kemi asnjë aks të bllokuar nga dëbora, nga ngricat ose nga rreshtja. Kanë qenë kompanitë në krye të punës, është herë e parë që shumë pak, do ta një gjysmë dite rruga mund të kaluar me zinxhir dhe unë dua t'i falenderoj shumë të gjithë kontraktorët për këtë pjesë, siç duhet që ne të veprojmë dhe në bashkëpunim me ministrin kemi bërë një plan masash, qoftë për të reformuar sistemin si funksionon autoriteti rrugor, qoftë për të reformuar mënyrën se si do supervizohen këto kontrata nga autoriteti rrugor, dhe unë mendoj që me vëmendjen e veçantë që ka qeveria për mirëmbajtjen, ne do ecim në rrugë të mbarë. Një element që unë doja të shtoja në fund është elementi i ndriçimit rrugor. Ne në kontratat e mirëmbajtjes jemi duke përfunduar brenda pak ditësh dy segmente shumë të shkurtër, Kasharinas, Komun Parisi deri në Tek, e cila ka qenë një gangren dhe një problematik që përfundimisht brenda pak ditëve përfundon, vjet në punë dhe nuk do ketë më probleme, do jenë rrugë të ndriçuara. Gjithashtu në bashkëpunim me bankën ne kemi gati projektet dhe besoj që brenda 45 ditëve ne do të ndriçojmë
edhe rrugën nga plepat dhe në rrugëzhin, e cila nuk do të ndryqohet dhe do të fiket përsëri, po do jetë një rrugë që ne mendojmë që përfundimisht do jetë e ndryquar. Unë po jap fjalën ministrit për të folur pak më tej për gjithë iniciativat. Mirëdita, nderuar zoti kryeministër, nderuar pjesëmarrës, është kënaqësi që bëjmë të komunikim. Kjo është edhe për t'i treguar publikut që kontraktorët e mirëmbajtjes dhe autoritetet shtetërore punojnë dorë për dorë për interesin e përbashkët. Dhe praktikisht kjo që u anoncua këtu dhe që u tha që kemi të bëjmë me një marrëveshje ose një kontribut marrëveshje solidariteti, pra një kontribut të kompanive private të mirëmbajtjes për të vënë në dispozicion sa herë është nevoja, për nevoja krize, kudo që ato të jenë në Shqipëri, të vënë në dispozicion mjetet e tyre, ku së bashku me autoritetin rrugor dhe me prefekturën do të menaxhohen situata të vështira që eventualisht gjithmonë mund ndodhin në sidomos në sezonin e dimrit apo kur kemi emergjenca civile. U dha edhe një shembull pak më parë, edhe gjatë kohës së emergjencave të fundit civile, kompanitë u përgjigjën, por ne duam ta strukturojmë shumë më mirë këtë proces, ku do përcaktojmë një numër mjetesh që patjetër do të jenë pronësitë kompanive, po sa herë të jetë nevoja dhe në një koordinim qendror, ato do të drejtohen në qarqe të ndryshme të Shqipërisë për të vënë në dispozicion të nevojave të emergjencës. Kështu që ne duam t'ju falenderojmë për këtë gatishmëri, por mendoj që është një hap i nevojshëm dhe së bashku me prefekturën dhe rolin që ata si struktura të koordinimit të emergjencave civile, së bashku me drejtorinë e përgjithshme, pra me autoritetin rrugor, do ta mirë menaxhojmë këtë proces për të adresuar krizat e mundshme që mund të jenë. Nga ana tjetër, sektori i mirëmbajtjes rrugëve është një nga elementët jashtëzakonisht të domosdoshëm, shpeshherë i neglizhuar në Shqipëri. Kjo duhet thënë. Shqipëria pak nga pak do të arrisë stokun e saj rrugor. Do të thotë që edhe me investimet e pritshme, sidomos me partneritetin publik-privat, stoku i rrugëve në Shqipëri si stok kapital do të rritet. Kjo patjetër do të kërkojë volume të tjera të mirëmbajtjes rrugëve. Dhe këtu duhet një proces shumë i kujdesshëm. Jo më i fragmentuar siç ka qenë më parë, shpeshherë i keq përdorur në rajone të ndryshme ku janë hedhur para dhe nuk është parë ndonjëherë rezultat, dhe ne duam që ky proces të strukturohet sipas modelit të ngritur me Bankën Botërore, që duhet të them që është një model që pavarësisht vështirësive që patim në fillim, mendoj që do të heci në kajën e duhur. Ka edhe një element tjetër që e kemi diskutuar, mbase supervizimi nuk duhet të jetë me një supervizor për të gjithë Shqipërinë për pjesën e mirëmbajtjes, por duhet ndahet sipas rajoneve të ndryshme, si që ndarë edhe kontratat e mirëmbajtjes të rrugës me Bankën Botërore. Kjo do të shërbejë më shumë edhe mirë menaxhimit kontratës dhe unë kam dhënë instruksionet e nevojshme për autoritetin kontratar, autoritetin rrugor shqiptar, në mënyrë që ky proces të shkojë ashtu siç duhet deri në fund. Nga ana tjetër, ajo që u tha këtu dhe që po e përsëris për publikun, që këtë vit fillon riabilitimi i pjesës më të madhe të rrugëve, të cilat janë dhënë me mirëmbajtje. Pra flas rrugët kryesore, akset kryesore, siç është aksi Tiranë-Durrës që ka nevojë për ndërhyrje emergjente, për mbushje, për pjesë të cilat janë dëmtuar nga amortizimi i viteve. Kështu që shqiptarët do ta shikojnë që duke filluar nga muaji prill do të kemi ndërhyrje masive për të sjellë rrugët në parametrat që kërkohen së bashku me elementet e sigurisë. Një punë mirë u bë dhe për këtë dua t'ju falenderoj sepse na u vut në dispozicion të gjithë çmjetet, çfarë kishit mundësi për pastrimin e gjithë objekteve të palishme, tabelave apo të gjithë objekteve që prishin sinjalistikën e rrugës. Dhe ky që një proces realisht mund të them që doli me shumë sukses dhe njerëzit e shikojnë, nuk është aspekti vizual, është aspekti i sigurisë rrugore që është shumë i rëndësishëm dhe që realisht pa kontributin tuaj kjo gjë nuk do të realizohej. Mirëmbajtja thash do të jetë një proces jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe së bashku me ato investime që u than këtu në lidhje me fillimin e investime edhe për sinjalistikën dhe për ndriçimin, sidomos në akset kryesore dhe aty ku ka kryqëzime me qendra të banuara, për vitin që vjen ose për këtë vit, më fal, për këtë vit i kemi vënë vetes synimin që këto akse kryesore dhe këto nye ku ka zonat banuara dhe që kryqëzohen me rrugët kryesore kombëtare, këto të jenë të ndriçuara. Po bëjmë zgjidhje inovative dhe duke përdorur sistemet e energjive të rinovueshme dhe në mënyrë patjetër këto do të kërkojnë një kosto, por unë mendoj që këto janë kosto që normalisht do të përfshihen në mirëmbajtje dhe po mirë administruan dhe po përdoren teknologjitë e reja të energjive të rinovueshme, janë kosto të përballueshme dhe janë jashtëzakonisht nevojshme për procesin e sigurisë në rrugë. Nga ana tjetër, duhet të them që po bëjmë së bashku me autoritetin rrugor një reformim edhe të mënyrës se si janë të shpërndara drejtoritë
në territorin e Shqipërisë për sa i përket administrimit të rrugëve. Fatkeqësisht ka një ndarje që është vetëm janë tre drejtori dhe ka një mbulim jo të dur për sa i përket territorit të Shqipërisë. Ne do mundohemi të krijojmë disa agjenci të cilat të përputhen tamam edhe strukturës së lidhjes së rrugëve me qarqet që kanë komunikim me njëra tjetrën. Jo duke shtuar personel, se këtu nuk bëhet fjalë për shtuar barë burokratike, por në mënyrë që të kemi ndarje të qartë se kush është harta e mbikëqyrjes rrugëve, ku prefektët dhe ata do të marrin një rol, jam i bindur dhe këtë do të thotë dhe kryeministri, do të marrin një rol decisiv për të parë se si po funksionon procesi i mirëmbajtjes poshtë. Pra përveç pjesës së drejtorisë, e cila ka detyrë funksionale, edhe prefektët do të jenë sinjalizues shumë të mirë për gjërat që nuk shkojnë mirë në teren. Dhe së fundit duhet të them një gjë që është konstatuar vitet e fundit, ka shumë rrugë të cilat vërtet mund të jenë në administrim të bashkive, po që kanë një rëndësi kombëtare, siç janë rrugë që shkojnë drejt pikave të caktuara turistike në zona malore, të cilat fatkeqësisht abandonohen. Nuk mbahen fare, nuk parashikohet asgjë nga bashkitë, madje megjithëse e kanë detyrë, edhe se mund të kenë të ardhurë. Për këtë gjë ato nuk i vënë në zbatim dhe kjo është kthyer një problem shumë madh. Çfarë do bëjmë ne? Ne po e themi, ne do ndryshojmë edhe ligjin që disa nga këto akse mund t'i marrë në dorë për mirëmbajtje edhe qeveria qendrore, për autoriteti rrugor shqiptar, por patjetër bashkive duhet të shikohet te pjesa buxhetore se nuk mundet që të kem para për mirëmbajtje mos t'i përdorin dhe fatkeqësisht njerëzit ankohen për qeverinë për gjëra që ata i kanë përsipër. Pra flas, nuk po flas për gjitha rrugët rurale apo rrugët bashkiake, por flas për ato rrugë që vërtet mund të jenë rrugë jo rrugë nacionale, por që kanë shumë rëndësi nga pikpamja kombëtare. Siç është, po themi, janë shumë zona turistike të cilat kanë një rëndësi kombëtare dhe që patjetër shteti do të bëjë ndërhyrje. Kështu që kjo do të jetë një proces, ne kemi përgatitur edhe ndryshimet ligjore për kace, por unë po e them këtë, dua mirë kuptim në të gjithë në këtë drejtim, por është tepër e nevojshme sepse njerëzit nuk mundet që të mallkojnë apo të ankohen për qeverinë kur gjëra të cilat normalisht i ka në dorë pushteti vendor. Kështu që këtë ndërhyrje ne e kemi menduar. Së fundi thash duhet ju them që duhet krijojë një klim shumë të mirë bashkëpunimi dhe ky është një hap i parë shumë i rëndësishëm krijimi i kësaj flote solidariteti, por patjetër kërkohet llogari e përbashkët. Dhe ne duhet jemi të respektojmë pjesën tonë marrëveshje, duke bërë dhe pagesa në kohë dhe jo shpesh herë siç ka ndodhur emër përpara që mund të ketë krijuar një deficit financiar, shpesh janë bërë, ja thash, janë lidhur kontrata nganjëherë edhe pa pasur paratë dhe janë futur në vështirësi firma për mirëmbajtje, nga ana tjetër dhe ne do kërkojmë llogarinë e mirëmbajtjes deri në fund, sepse mirëmbajtja është procesi, për mua mbas ndërtimit është procesi më i rëndësishëm. Nëse ne hedhim para sot për ndërtimin e rrugëve, ato rrugë do të kenë duk në terma afatgjatë vetëm po u mirëmbajtën siç duhet. Dhe këtu patjetër kërkojmë bashkëpunimin tuaj. Ju falenderoj për këtë pjesëmarrje dhe kam kënaqësinë të jap fjalën kryeministrit, i cili ka kushtuar që në fillim vëmendje këtij procesi, pse jo dhe shpesh kritik ndaj meje apo ndaj gjithë neve, se procesi i mirëmbajtjes rrugëve është një nga elementet më të rëndësishme që kanë rrugët në Shqipëri dhe gjithë sistemi rrugor në vendin tonë. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. E vërteta është që nuk është se kam qenë vërtet kritik në këtë drejtim për shkak se tani fillon puna konkrete me financimin masiv që është vënë në dispozicion të mirëmbajtjes. Janë, mos gabojmë, 13 milion euro në vit që do të financojnë mirëmbajtjen e akseve kryesore për një total prej, jo, prej sa kilometra është totali? 1332 për qënë sakt, dhe pastaj pjesa tjetër që janë rreth 2600 kilometra do të mirëmbahen me një financim nga buxheti i shtetit prej 3.7 miliardësh. Pra jemi në kushtet kur kemi mundësi të bëjmë një ndryshim të madh dhe të hapim një kapitull të ri për mirëmbajtjen, që është një nga dramat më të mëdha të trashëguara në të gjitha fushat, sepse mendësia e të qeverisurit dhe e të funksionuarit të shtetit ka qenë vazhdimisht hajde të bëjmë projekte dhe të bëjmë punë të reja, vepra e objekte të reja, po
mirëmbajtja shohim e bëjmë. Ndërkohë që mirëmbajtja është pjesë integrale e një projekti dhe një vepre apo objekti të ri. Ajo që duhet në vizoj për te këture që u thanë është spari se ne i qëndrojmë bindjes, se nëse sot s'kemi as një rrug, as edhe një rrug kombëtare që mund të certifikohet me standarde sigurie dhe qarkullueshmërie të Bashkimit Evropian, brenda këtyre 4 viteve, kjo situatë do ndryshoj dhe ne do të kemi akse të rëndësishme kombëtare të certifikueshme me standarde Bashkimit Evropian. Për këtë vlen edhe financimi nga qeveria i disa veprave shumë të rëndësishme, duke filluar nga vepra e re në hyrje Tiranës që do të transformojë komplet gjithë sistemin e qarkullimit, duke krijuar aty një nyje të re, një vepër arti infrastrukturore për hyrje në dalin nga Tirana dhe për ndarjen pastaj në të fluksit qoftë në unazën e re nga krau tani më i ndërtuar, qoftë në pjesën që do të ndërtohet për të lidhur me pikën ku jemi këtu, bulevardin e ri, po ashtu vepra, një vepër tjetër shumë e rëndësishme, si që është bypassi poshtë në zonën e Tepelenës, përfundimi i rrugës legendare Korç-Ersek, për cilën përsëri kemi financuar, fillimi i punës me rrugën e Arbrit nga programi i financimit 1 miliard për ndërtim, quaj përpara dhe besoi lidhja e kontratave brenda pjesës së parë të vitit për rrugën Thuman Kashar, për rrugën Baldren Milot, më tutje fillimi i punës besoi po brenda këtij viti për rrugën e re Kashar Rogozhin, e cila do të ndërtohet me një skem financimi me pagesë. Rruga, rindërtimi dhe përfundimi i rrugës filluar, ndërtuar, asnjëherë përfunduar nga Rogozhina deri në Fier. Besoj që tani më mund ta themi se jemi shumë afër dhe zgjidhjes nyjes të mërshme të dy bypasseve të Fierit dhe të Vlorës për t'i dhënë atyre nisjen dhe përfundimin pa ndërprerje dhe pa bllokim më. Por gjitha këto zbashkë me tjera projekte që nuk po i përmend, se fatmirësisht janë shumë, janë njëra anë e medaljes. Ana tjetër është mirëmbajtja. Ana tjetër është mirëmbajtja dhe më vjen shumë mirë që janë tre kompani shumë serioze dhe nga më të mëdhat që tani më kanë një eksperiencë madhe në ndërtimin e infrastrukturës rrugore, kompani shqiptare, të cilat kanë marrë përsipër kontratat rajonale të mirëmbajtjes. Mendoj që duhet të përmirësojmë skemën e supervizimit, pasi nuk besoj se me një supervizim të vetëm në shkallë kombëtare mund të jemi në gjendje të ndjekim gjithë të proces delikat që është procesi i mirëmbajtjes. E rëndësishme është që qysh në pranverë njerëzit do të fillojnë të shikojnë vetë se shumë nga ato pjesë rrugësh kryesore, duke filluar që nga rruga nga Kashari në Durrës, që është i problem më vete, do të përmirësohen ndjeshëm me një mirëmbajtje të standardeve europiane. Dhe unë jam i bindur për këtë, jo thjesht sepse financimi është i mjaftueshëm, por edhe sepse kompanitë janë mjaftueshmërisht të besueshme dhe të besuara për këtë proces. Por nga ana tjetër, kam bindjen që ashtu sikundër në sprovën e parë me emergjencën e pak kohe, efektet
e rinj do të provohen si një vlerë shtuar në të proces për ta ndjekur të gjithë procesin e mirëmbajtjes me sytë e qytetarëve dhe me sytë e atyre që shfrytëzojnë rrugën kombëtare dhe për të informuar në kohë reale qeverin lidhur me problematikat ndryshme. Pika e fundit dhe por jo për nga rëndësia është flota e solidaritetit. Ne jemi shumë të kënaqur që me kompanitë kemi mirë kuptim plot që historia legjendare e peripecive të rrugëve që mbyllen se bie borë do përfundoj, bora mund të vazhdoj të bjeri, por nga ana tjetër, kompanitë du të vazhdojnë në kohë reale të zgjidhin problemi si zgjidhet në çdo vend ku bie borë. Me gjithë atë sistem të parashikuar në kontratën e mirëmbajtjes me kripzimin edhe mjetet në dispozicion e historitë të tjera. Kjo duhet jetë aja në raport me garantimin e gjithë shërbimeve dhe gjithë lëvizshmërisë së qytetarëve edhe në mod të vështirë. Nga tjetër, me prefektin kemi biseduar që kësaj bërthame të flotës solidariteti, që është një bërthamë stabile, do t'i shtohen, jo vetëm kompanit, rreth 58 kompanin mos gabohem që operojnë në pjesën tjetër teritorit, për mirëmbajtjen atyre rreth 2900 kilometrave që janë rrugë më dytësore, por jo dytësore për nga rëndësia, por edhe si përmarje, të tjera, të cilat do të regjistrohen në këtë flotën e solidaritetit, duke e shprehur paraprakisht atë gatishmëri që gjithmonë shprehin, dhe kjo është një gjë e madhe dhe shumë pozitive, që ne sa herë kemi probleme me emergjencat, kemi shumë gatishmëri nga biznesi, për të pasur një skem organizimi të emergjencave krejt moderne, ku vullnetarizmi nuk shfaqet në ditën kur ka rënë fatkeqësia, por shfaqet kohë përpara si gatishmëri dhe pastaj çdo kush e di se ku e ka pozicionin në hartën ku zhvillohet emergjenca për të bërë gjën e duhur. Kështu që ne kemi diskutuar për këtë me prefektët, prefektët kanë filluar punën, do të jenë bashkëpunëtorët tuaj të afërt edhe nga ana tjetër, që ju të shprehni shqetësime që mund të keni dhe me drejtorinë e rrugëve. Se ne e dimë se çfarë është drejtoria e rrugëve, është një agjenci e cila tani ka hyrë në një proces reformimi, por ka shumë probleme të brendshme dhe smundje të shkuara për të zgjidhur. Jo më larg se para pak ditësh, ministri i infrastrukturës i ka kërkuar prokurorisë hapjen e një procesi penal për një abuzim kolosal. Miliona e dhjetra, miliona euro si pasoj e papërgjeshmërisë së kësaj agjencie. Dhe jo vetëm në euro, por edhe në çfarë kostosh ka krijuar për buxhetin e shtetit, për qytetarin, për imazhin tonë këtu me radhë si vend, bëhet fjalë për një krim të rënd. Dhe krime të tilla në historinë e drejtorisë rrugëve ju mund të dëshmoni më shumë se sa mund dëshmoj unë. Ama nga kjo anë jemi të vendosur që të japim fund kësaj epoke. Dhe drejtorinë e rrugëve ta kthejmë realisht në një agjenci të standardeve europiane që realisht garanton procesin jetik për vendin në raport me zhvillimin e infrastrukturës, mirëmbajtjen e saj dhe kontrollin mbi gjithë proceset që kanë bërë me infrastrukturën rrugore. Shumë faleminderit për pranimin tuaj, shumë faleminderit për gatishmërinë për të bërë më shumë se sa thjesht dhe vetëm zbatimin e kontratës, sepse atë keni detyrë ligjore dhe së çështje vullnetarizmi,
dhe me shumë besim dhe bindje që këtë vit ne do të çelim një kapitull të ri për infrastrukturën e vendit ton dhe një kapitull të ri për mirëmbajtjen. Unë ju uroj gjithve që të keni mbarësi dhe të keni sukses jo vetëm në këtë detyrë pa diskutim, po dhe në gjithë rrugtimin e kompanive tuaja, qoftë si ndërtues, qoftë si supervizor. Faleminderit.